emisionit ton, inxhinierin, aktivistin, zotin Sazan Guri. Mëngjesi. Mëngjesi, mësiu gjeda. Fillimisht, si e kaluat fundjavën? Mirë, në shtëpi duke studiuar, duke shkruar, një shkrim për Kosovën. Ju shqetësoi, ju shqetësoi muzika? Jo, qetë, jo, me të drejtën, se gjithmonë kemi ardhur, kemi parë këndvështrime, edhe qëndrim kritik ndonjëherë, shumë herë në gjatë qeverisë, por me të drejtën, lidhur me zhurmat, ka një përmirësim këto vitet e fundit, dhe megjithatë ka shumë vende për të ndryrë akoma. Për faktin që zhurmat janë shqetësuese, sigurisht ato deri në 12 shtun diel, deri në 11, por ato janë shqetësuese më shumë gjatë ditës. Por për vaduke gjatë ditës e keni vërejtur, pra më shumë nga këto lokalet e kafenet, besoj, e keni ndyrshëtë. E kuptova se edhe unë e ndjej. Dhe një arsye është që dhe që erdha me një këmbë, po thuajse te ju, është për të bërë këtë thirrje. Gjithë, po le ta fillojmë njëherë që zhurma. Zhurma është tingull i pakënaqshëm. I pak këndshëm, shqetësush, dhe vretë një timpan të veshit dhe po të kapi ajo sëmundja që quhet tinnitus, një sëmundje që nuk ka këtim brapa, që është pashurushme, që ti do të thotë që këtë gjuar zhurma tingujt pak këndshëm gjithë jetë në tënde rinore, studentore, apo në qytet, apo edhe ose sidomos kur janë marrëdhënie industriale me punën që zhurmat janë që në atë moshë duket se i duron 25, 30, 45. Pastaj edhe kur nuk e ke zhurmën 55, 60 vjeç, 70 vjeç, është e njëjta zhurmë që ti ke dëgjuar në moshën 20-30 vjeç, por që atëherë e ke përballuar. Pra, kjo është thelbi i zhurmës, ndërsa vetë ajo matet me decibel dhe 0,4 ajo nuk dëgjohet, 4 deri në 30 quhet zhurmat e cicerimës së natës, quhet zhurmat e natës. Maksimumi mund të arrijë 35 decibel, që është e ndjeshme, por është nuk është shqetësuese. Po për natën, qofse është më tepër se 40 decibel, fillon që quhet shqetësuese. Ndërkohë që ajo që për natën është shqetësuese, 40-55 për qytetin quhet normal. Pastaj vjen zhurmat industriale 65 deri në 80, por që punëtori, punonjësi është i detyruar që të mbajë kufjen vesh. Kjo është një apel që i bëhet gjithë pronarëve që pavarësisht se punëtori neglizhon për shkak se e mos as ka gaz, siç e kanë. Po është pak e vështirë në sektorin e shërbimit të mbash kufje ndërkohë që janë orar pune. Jo, flas për sektorin industrial. Për ata që kanë industrial. Fasonerit besohet dhe bizneset të tjera cilat ka shumë, ka shumë gjithë, kanë zhurmat, karrierat, minierat, këto industritë, ndërtimi, po ashtu, e vërtet. Ta duhet punojnë detyrimisht me kufje, pavarësisht se punojnë si punëtori, nuk e ka të kulturën e dur, ose duke sigurisht e durushme, por në fakt ai e ka marrë këtë që quhet sëmundje tinnitus, që shfaqet si punë natyre grave që ishin të zgjambërat. Që gjitha 50 vjeç ishin jashtë funksionit shëndetësor, sepse kishin